Kryetari i Kuvendit e Kosovës, Kadri Veseli, ka thënë se mbledhja sot me kryesisë e Kuvendit ka qenë një nga më të rënda gjatë mandatit të tij. Ai ka thënë se pavarësisht kundërshtimeve nga nën kryetari Aida Dërguti, seanca jashtëzakonshme e thirrur për Astrid Deharin do të mbahet nesër. Veseli ka shtuar se mbajtja e seancës ka qenë e pamundur deri më tani, pasi që sipas tij nuk ka pasur raport zyrtar për rastin Dehari. Ai ka thënë se me peticionin me nënshkrimet e qytetarëve, drejtësi për Astritin nuk adresohen për kryesin dhe mbajtjen e një seance parlamentare. Po vret shumë edhe një tendencë e hapt e manipulimit politik me rastin që nga akuza drejt për drejt tani më bë në vendin ton është krijuar si lloj rregulli që të flitet nga njerë edhe pa përgjeshme edhe parë mos mirët përgjësim bi ato që thuan. Unë e kam premtuar publikisht se do të kemi një seancë të jashtëzakonshme. Jo dini, seanca e jashtëzakonshme për rastin Deharit do duhet mbaj me datën 14 dhjetor. Kolegët e mi, deputet, përkatësisht në kryetarja e kuvendit, si përbacu se Levizit vendvendosje, ka kërkuar që adit mos proceduat në seancë të jashtëzakonshme. Derisa kur erdhëm sot me 20 nënshkrime të kuvendit, deputetët të kuvendit Republikës Kosovë, kemi pasë një reagim e cilin nuk i ka hije institucionit Kuvendit Republikës Kosovës, për arsye se kam kërkuar gjatë tërkuës, e kam dërprerë në bërin ledhjen, që të vinë kolegja e Levizjes vetëvendosje, po ashtu edhe shefi grupit parlamentar, që të pash bisedojmë. E tërë esenca, qëllimi i kësaj seancet jashtëzakonshme që ka të bëjt për rastin Dehari, nuk ndërlidhet në asnjë mënyrë në një interferim cili ka të bëjë me pjesën e sistemit tonë të gjyqësisë dhe institucioneve në që ta kryjnë punën e tyre të pavarura. Pikërisht kjo ka qenë arsyeja edhe pse më herët nuk kemi pranuar që të kemi seancë të jashtëzakonshme pa patur raportin zyrtar të obduksionit cili u kryer nga institucionet përgjithse, pa e pasur adresimin e qartë cili ka ardhur nga institucionet përgjithse.